Autostrada e ndërtuar për vitesh në zonë kënetës, ishe këthyrë në maktin e fëmijëve të shkollës dhe banorët të tjerë për shkak të rrezikshmërisë që paraqiste kalimi tyre nga njëra anë rrugës në tjetërën. Për këtë problem ka pasur ankesa të shumta nga qytetarët, si dhe përfaqësues të pushtetit lokal. Ankesa këto që janë pasqyruar gjithësisht në mbi 10 kronika televizive në televizionin Adrianet. Ndërkohë po sillim njërin prej tyre ku banorët nga mungesa e një mbikalimi të rregullt shprehin shqetësimin për rrezikun e përditshëm të jetës së mbi 1000 fëmijëve, të cilët për të shkuar në shkollë ju duhet të kaloni një rrugë me trafik të rënduar, ku lëvizin makina të tonazheve të ndryshme. Un jam banor i kësaj lagjes. Logorit e këtu të jesht qitrish në mjesë, kur vinë kalamojt e shkojnë ke shkolla, rreth një mjesë sa kalamojt, kalojnë këtu ne. Qatë ure ku më bo unë, se më të saptohen kalamojt, se në kalamojt e vogër është 6 vjeç. A ka mundësi 6 vjeç të hesi 1 km e dhymët, e të shkoj prapë 1 km e dhymët, rreth 3 km për të bëjt ke shkolla. Nuk ka mundësi. Kemi fëmi që në shkollë, ka si që edhe më kopshtë, janë më të vegjën, edhe dytërohesh të t'i binë dy vetë, t'i bish edhe t'i morish, se nuk ka puna vesh t'i bish, po t'i bish edhe t'i morish, dhe t'lesh punën, ka njësh në punë, s'ka ku shë qojë, hajtë si na një mund t'ket plesh, po ka njësh s'ka dhe plesh shpi, dytërohet që fëmi në kopshtë ose më shkollë edhe t'shken në punë. Ndërtimi mbi kalimit do të zgjidhë shumë problematika të ditës në këtë rajon të banuar, pasi mbi të gjitha eviton aksidentet të mundshme me pasojë deri dhe vdekjen. Banorët e lagjes nga ana tjetër shprehen të kënaqur për këtë investim i cili rrit sigurinë e jetës së tyre.